Përshëndetje dashur miq, unë jam Blerina dhe blokon mik të herë është kthyer me një tjetër projekt që ka për qëllim të mbështesë dhe të promovojë supermarketet e rinj. Projekt që ne kemi quajtur 40 under 40 ose 40 në 40, projekt i cili do të kalojë në 4 faza kryesore. Faza e parë është faza e nominimeve, në të cilët ne kemi pritur dhe do të vazhdojmë kemi duke pritur nominime deri në fund të nëntor 2021 nga ju, të supermarketeve të suksesshëm. Faza e dytë do të jetë publikimi i tyre në kanalet tona të komunikimit, në Instagram, në Facebook dhe në faqen ton online, blokonomi.pl. Faza e tretë do të startoj me podcastin online, i cili do të nisë në 8 shtator, i promovimit të këture supermarketeve me panele me tre supermarketeve të nominuar dhe të publikuar nga ana jon. Dhe faza e fundit, po e më pak e rëndësishme, do të jetë renditja e 40 supermarketeve në 40 vjeç dhe publikimi dhe printimi i një reviste në logon e blokonomi dhe në titull.